Një smundje tjetër e cila është shkak i zararit të gjuhës. Pra njeriu ka zarar prej asaj, nga se gjuha është ajo e cila bie zarar. Është batutat, hajgaret, muhabetet e tepruara, hajgaret dhe e qeshmja, si ka thonë pejgamberi alayhis salam, lejohet mu relaksu, me qesh për mu qetësu. Na atë shumë qeshim ka të njerë sa që i lodhmi. Na nuk qetësohemi nga e qeshura. Na nuk qetësohemi nga hajgarët. Sahabët bënin hajgare në mes vete, por kur bënin hajgare nuk rrenin. Ata tregonin të vërtetën, por bënin hajgar. Qetësoheshin me hajgarët. Neve aq tepër tregojmë vica ndaj njëri tjetrit, se që na lodhemi duke qesh, dhe mos kina takat mo, as me bas një pun tjetër. Sahabët qeshnin dhe fillonin një fuqi, pastaj fillonin dhe bënin punë shumë serioze dhe ajo zgjatte shumë pak. E pastaj nga batutat banale janë ata të cilët kur e flet përdor fjalë të ndyta dhe fjala e ndytë del nga gjoja e tij. Nëse është me meca, mujtet me fol? S'mujtet. Pra gjuha është ajo e cila e thot ata. E besimtari i dobët aq tepër dhe aq dëshiri ka këta sende, saqë nëse i jep liri absolute, 24 orë, a 24 orë ka fuqi fizike dhe material të ruajtur në arkivin e tij, që duhet me afshin atë arkiv, me të kallëzu ti pralla të fliçta dhe duke përdorur fjalë të ndyta, të cilat t'jeni të bindur se pejgamberi alayhis salatu wassalam i ka ndalu dhe e ka vë lanet atë njeri i cili kur tregon diçka rren vetëm e vetëm që njerëzit me kesh dhe përdor fjalë të ndyta dhe tregon gjëra banale, gjëra të cilat e kishe pyet ndikant, që këtë muhabet, a mujtesh me ja kallëzu motrës tënde? E nonës tënde, thot, a mujtesh me ja kallëzu pedha jo? A e do ti ata shumë po pse atë nuk e bën me keq, për shembull të keqet, kënaqet me keq. Nëse ti ja do të mirën dikuj, ja do nonës tënde, po pse shkon me ja kallëzu një prallë nonës tënde të keq, ajo pak të kënaqet? Po do të kjo nuk kallëzohet vetë shtëpia. Po ti mos i turprohesh për nonës tënde, a nuk turprohesh për Allahu xhaleshanu? A nuk turprohesh për Allahu xhaleshanu? E duke filluar me bë hajgare, të gjithë ata të cilët bëjnë hajgare me fenë Allahu xhaleshanu, dhe kjo ka të bëje edhe në këtë. Na kënaqemi duke ju ble CD-ja dhe kaseta nga më të ndryshëm atyre humoristëve tanë të famshëm, të cilët e kanë haru krejt jetën e tyre, duke u marrë e i përqesh muslimanët me fenë e tyre, duke u marrë e përqesh islamin. E na besimtarët, na që pretendojmë se jemi besimtar, na kënaqemi duke qesh, e shiqojmë atë epizod filmik qesharak, edhe kënaqemi duke qesh. E pastaj drejtoja vetë i stan gishtin, thuj, uneve a jam besimtar, a shka jam? Pa i deri tash me mashajti fejnë tim. Deri tash a i bani hajgare me atë besim të cilën në shkojnë në xhami dhe i bi Allahut në sejdë. Deri tash qeshi me Kur'anin, qeshi me këta, keshi me këta, dhe unë e kesha bashkë. Do me thonë, se ti ki problem me besimin o vllai nderuar.